Lajme ndër të tjera do të ndiqni që gjirokastë janë larguar mbi 50% e popullsisë, shifrat alarmante jepen nga vetë instat. Alarmi falës në kërcyur të Bërmeti ka përfunduar në arrestimin e rojës e manastirë të Shën Nikollit. Për kejsojt gjendje ekonomike në vend, besimin e ekonomin e konsumatorve dhe i biznesit ka rënë në 12.6%. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues televizionit Kanal 7 jemi në edicionin informativ. Në Gjirokastër janë larguar mbi 50% e popullsisë, shifrat alarmante jepen nga vetë instat. Popullsia e qershëve të vendit është përgjysmuar në raport me regjistrat e gjendjes civile. Për shembull, në Gjirokastër në vitin 2018 banonte vetëm 41.1% e popullsisë së regjistruar në gjendje civile sipas instat. Në qarkun e Vlorës banojnë 49% e popullsisë së regjistruar, gjithashtu qarqet e Beratit, Lezhës dhe Fierit kanë midis 60% të popullsisë që ende banojnë në këto qarqe në raport me anë të regjistruar. Tirana, Kuksi dhe Dibra kanë përqindjen më të lartë popullsisë banuese në raport me regjistrat. Në rastin e Kuksit dhe Dibrës, emigracioni dhe lëvizit e brendshme ka vendosur më shumë se gjysmën e popullsisë të viteve 1990 për banorët e këtyre zona kanë transferuar gjendje civile në zonat e reja, ku janë shpëngur kryesisht në Tiranë dhe Durrës. Sipas një analize të instat, reduktimi i popullsisë së qarqe në raport me regjistrat ka arritur për arsyet e emigracionit dhe migrimit të brendshëm. Gjirokastra dhe Vlora duke se kanë pësuar reduktim të popullsisë në regjistrat më shumë për shkak të emigracionit. Në grafikun e poshtëm vjet rrese popullsia banuese të gjitha qarqeve në vendit është në mënyrë domethënëse më e vogël se popullsia regjistruar në regjistrat e gjendjes civile. Diferenca nëpërmjet dy popullsive në qarqe numri në mundshëm të personave të diasporës së cilit prej qarqeve. Të dhënat e ofsipër tregojnë se qarku Gjirokastër dhe Vlorës janë dy qarqet e vetme ku popullsia banuese edhe më pak se gjysma e popullsisë së regjistruar përkatësisht nga 41% dhe 49%. Nga ana tjetër, për qarqet e tjera ky raport luhat nga 54.4% në Berat dhe me 79.3% në Tiranë. Qarku i vetëm ku migrimi ndërkombëtar neto ka vlerën pozitive është ai i Vlorës. Kjo do thotë se gjatë vitit 2018 popullsia e qarkut të Vlorës është rritur me rreth 23 banor për çdo 10.000 banor si rezultat i migrimit ndërkombëtar. Kanë atje dy qarqet e vetme për të cilat numri migracionit të brendshëm neto gjatë vitit 2018 ka qenë pozitiv, janë ato të Tiranës dhe Durrësit. Alarmi falës në kërcyr të Përmetit ka përfunduar në arrestimin e rojës së manastirit të Shën Nikollës. Alarmi falësi i evidentuar një ditë më parë në kërcyrë të Përmetit tashmë ka edhe të arrestuar. U arrestua në flagrancë shtetasjell Kolito i banohes në kërcyrë rojës sigurie në manastirin e Shën Kollit në qytetin e Kolcyrës, sepse në këtë manastir, ku ndodhen varezat e ushtarëve grek të rënë në luftën e dytë botërore, është konstatuar një pako e dyshuar si sasi lënë plasë e cila rezultoi alarm falës. Materialet u referuan në prokurorinë pranë gjykatës shkallës parë Përmet. Mëngjesin e së prembes, një pako e mbështjellë me letër natri banke avë në panik për dyshime për lënd plasëse në varet greke në kërcyrë të Përmetit. Me ardhin e forcave gjenjere nga Tirana, gjithçka rezultoi një alarm falsë. Varet greke në Shqipëri ka qenë gjithmonë një temë nxehtë, sidomos për banorët e zonës, që kanë pretenduar se janë marrë reshtat e familjarëve të tyre. Nëse kjo situatë do të ishte vërtet, do të tensiononte seriozisht marrëdhëniet me Greqinë, në momentin që Shqipëria pret çeljen e negociatave me Bashkimin Evropian. Përqejsohet gjendja ekonomike në vend, besimi në ekonomi i konsumatorëve dhe i biznesit ka rënë me 12.6%. Bie besimi i konsumatorëve dhe bizneseve në ekonominë shqiptare. Përqejsohet situata ekonomike në vend, sipas të dhënave të publikuara nga Banka e Shqipërisë, besimi në ekonomi i konsumatorëve dhe bizneseve ka rënë me 12.6% në periudhën e fundvitit 2019. Goditja më e madhe në rënjen e besimit është dhënë nga sektori i industrisë. Sipas Bankës së Shqipërisë, treguesi i besimit ka rënë me 5.1%. Rënja e prodhimit dhe mungesa e kontratave për porosi janë shkaktarët kryesor. Referuar anketës së 3 muajve të fundit të vitit të kaluar, ka pasur një rënje në lidhje me kontratat e eksportit në sektorin e prodhimit, nivelin 12.1%. Për këtë sektor ka rënë dhe punësimi, pasi nga 6.8% që kishte rënë, tashmë është 1.3%. Në vend të dytë, me besimin më të ulët në ekonomi, renditet sektori tregtisë me minus 3.4%, duke zbritur poshtë mesatarjes historike të arritur negativisht nga shumica e treguesve të këtij sektori.
Ecuria e biznesit në këtë sektor ka rënë me 7.7%, punësimi me 6%, po ashtu është përkeqësuar dhe gjendja financiare e këtyre ndërmarrjeve, pasi është përkeqësuar me 9.5%. Më pas renditja vion me ndërtimin pasi ka rënë me 3% gjatë trëmujorit të 4, duke qëndruar nën mesatarën historike të tij, për shkak të rënjes së aktivitetit ndërtues dhe mungesës së lidhjes së kontratave. Ndërkohë balanca e punësimit dhe norma e shfrytëzimit të kapaciteteve rezulton në përmirësuar në trëmujor, ndërsa treguesi 4 që është përsëri negativ është rënja e besimit të konsumatorit me 1.4% e favorizuar nga rënja e situatës së përgjithshme ekonomike të prerur në vend, e balancës së situatës financiare të pritur të familjeve dhe balancës së blerjeve të mëdha. Në përkeqësimin e besimit ka ndikuar edhe situata pas tërmetit të 26 nëntorit, pasi shumë biznese e ndërmarrje u paralizuan, u bllokuan lejet e ndërtimit si dhe ul konsumi për shkak të tronditjes së krijuar. Për qendra mirë këto mendesh vjen më të fundit që vi nga rajoni dhe bota. Kancelar gjerman Angela Merkel do të takohet sot në Moskë me presidenti rus Vladimir Putin. Dy lider pritet diskutojnë kryesisht për tensionet e fundit në lindjen e mesme. Kremlini tha se në këtë takim do diskutohen edhe për çështjet në Sirin dhe Libin. Zënësi i qeverisë gjermane Stefan Ziebert tha më gjatë kësaj jave se kancelar Merkel dëshiron diskutojë për pikat tanishme të trazirën lindjen e mesme. Qartazi tensione mes Shtetit Bashkuar dhe Iran në mes në disa çështje të tjera mund të jetë temë bisedimi mes kancelarës dhe presidentit Putin në Moskë, tha ai. Merkel dhe Putin u takuan muajin e kaluar në Paris në kuadër të përpjekje për arritjen e një pushimi në pjesën lindore të Ukrainës. Rusia dhe Gjermania gjithashtu të përfshira në përpjekjet për arritjen e një pushim në Libi, shkruan Free Europe. Kryeministri i Irakut Abdel Abdul Mahdi i kërkon sekretarit amerikan të Shtetit Mike Pompeo të përgatitë një mekanizëm për dorëheqjen e trupave amerikane nga vendi, thas dyra kryeministit Mahdi raporton Washington Post. Mahdi e bëri kërkesën gjatë një bisede telefonike me sekretarin Pompeo. Kjo kërkesë pason një vendim të parlamentit iraken, i cili votoi pro dobimit të trupave amerikane nga Iraku. Parlamenti e ndërmori këtë veprim pas vrasjes së komandantit iranian Qasem Soleimani gjatë javës së kaluar në Irak nga ana e Shteteve të Bashkuara. Në shenja këmarje, Irani sulmoj dy baza ushtarake në Irak, të cilat strehonin trupat e shëbaz, në Irak gjenden 5.000 trupa amerikane. Kërmisi irakeni ka kërkuar sekretari Pompeo që dërguj përfaqësues amerikan për përgatitur planet për një tërheqje të sigurt të trupa amerikane. Shtetet Bashkuar kanë thënë se nuk e kanë një plan të tërheqjeve të forcave nga Iraku. Gjenerali Qasem Soleimani po komplementon të sulmet të mëdha mbi ambasadën amerikane dhe objekte të tjera ndaj do vendos vrasja e tij. Sekretari amerikan i Shtetit Mike Pompeo në një dalje para gazetarëve dha detaje të tjera për vrasjen me dron të gjeneralit iranian në Irak, që i çoi tension mes shëbaz dhe Iran në lartësi të mëreja. Ne kemi informacione specifike për një kërcënim të menjëhershëm dhe ndër të tjera bëhet fjalë për sulm mbi ambasadat amerikane. Ne nuk e dim se kur sulmet do të kryeshin, po ishte shumë e qartë. Vetë Qasem Soleimani ku komplementon një sulm të gjerë kundër interesave amerikane dhe ato sulme do të ishin të afërta, tha Pompeo. Pompeo kishte në krah sekretarin amerikan të thesarit Steven Mnuchin, që nëftonë se Shqibaja ka vendos sankcionet të reja nda Iranit pas sulmi mbi trupat Amerikan në Irak. Ne po shpallin kërkesat tona dhe sankcionet kundër regjimit iranian, tha Mushi në konferencë për shtypje në shtëpinë e bardhë. Vrasja e Soleimani ndërkohë është mirëpritur nga grupi Shteti Islamik. Në një deklaratë ky grup e cilëson agjësimin gjeneral si një akt një shenjë të mirë për xhihadistët. Në qoftë se grupi nuk përmend Shtetet Bashkuara dhe që kryen sulmin, vendimi i president Trump për vrasjen e gjeneral Soleimani ndezi një zinxhir pasojash. Ndër të parët, preket lufta e papërfunduar kundër xhihadistëve, thuhet se menjëherë koalicioni i kryesuar nga SBA që luftoni si pezullon operacionet në Irak. Irani dhe milicitë që ai sponsorizon kundër premtuar Hakmanë dhe kjo i vendos forcat amerikane në Irak dhe ato pretendime në linjën e zjarrit. E kjo është diçka e mirë edhe për Isisi që mund përfitojë për të ringritur pas rënies së kalifatit të veçpallur të tij. Ushtria iraniane pranon të shtunën në mëngjes se kishte rrëzuar jo qëllimisht avionin Ukrainës, incident nga i cili humbën jetën 176 njerëz në bord, po i mirë pasi Kanadaja dhe zyrtarët të SBA-s thanë se avioni u rrëzuan nga një raketë iraniane, ndoshta gabimisht. Avioni i cili sapo ishte nisur nga Tehrani për në Kiev, u rrëzua të mërkurë në kohë që Irani ishte nga dëshmëri për një përgjegjësi ushtarake ndaj SBA-s, disa orë pasi kishte hedhur raketën ndaj objektiv amerikan në Irak. Në deklaratë Irani tha se pasi ishte ngritur nga aeroporti Imam Khomeini, forcat armatuese iraniane morën avionin në udhëtare për një mjet fluturues armik, ndërkohë që ishte shumë afër një instalimi ushtarak për shkak të lartësisë të cilën fluturonte dhe formës së tij. Për disa ditë shresht Irani mohonte që avioni Boeing 737-800 ishte rrëzuar nga një raketë dhe thoshte se mund të duhet një ose dy muaj për të nxjerrë informacion nga regjistrues të dhënave të zërit dhe fluturimit. Shtetet Bashkuara dorëzuan presidentin e Ukrainës Volodymyr Zelenskij të dhëna të rëndësishme për rrëzimin përpara telefonatës me sekretarin Mike Pompeo të premten.
Në media sociale shumë iranian shpreshin zëmërim që aeroplani u lejua të ngrihej në atë moment tensioni, disa shprehin shqetësim për imazhet që qarkullojnë në Twitter, dhe kur duket se vendi i rrëzimit ishte pastruar nga buldozerët. Një zyrtar amerikan, duke përmendur dhëna satelitore, thotë se Washingtoni kishte konkluduar në një shkallë të lartë sigurie se avioni rrëzua gabimisht nga raketa antiajrore. Sateliti ushtarak amerikan dhe afërsisht zbulojnë emetimin e infrave të kuqe të shkaktuar nga nxehtësia. Para se të pranonte se avioni ishte rrëzuar nga goditje me raketë, Tehrani ngulte këmbë, duke thënë se njoftimet e tilla ishin luftë psikologjike kundër Iranit. Duke lënë pas zhvillimet nga rajon dhe bota, përqendrohemi sërish me informacionet. Në vend thellohet përplasja mes luftëtarëve dhe Laçit përmes fushorit Donald Trump, ngrihet padinë UEFA. Thellohet përplasja mes luftëtarit dhe Laçit përmes fushorit Donald Trump. Nëse deri dy ditë më parë kishin të bënë me pretendimet e klubit Gjirokastrit për transferim të paregull të lojtarit të Kurbinasit, di akuzat e president luftar Bekim Alilaj janë shtuar. Vetë fjalë vetëm për një denuncim sa i përket shkeljes së rregullores me lojtarin, por jo dyshimet e forta për paraqitjen e ra postë ndeshjen e Laçit, për shkak të imarveshje që palët mund duke bërë, si pas asaj që thot Alilaj. Pas reagimit të Laçit replikon dhe presidenti i klubit Bëzi, dhe sa falemëron se çështja do të shkojnë në UEFA. Prisja që klubi Laçi të respektonte fair play dhe rregulloren e FSHF-s, por ndodhi më absurdja, tani Laçi na mëson se si të sillen me lojtarin. Nëse paguaj unë ose jo lojtarin, ka organe kompetente në FSHF, FIFA dhe UEFA që në ndëshkojnë, ne po cilë do tjetër që është fajtor. Nuk mund të tregoj mua Laçi se si të sillen me luftëtarin apo të flas mbi objektivat e lojtarit që kemi në kontratë. Laçi ka filluar marrëveshje me Rapun që në ndeshjen e parë që është luajtur në Gjirokastër. Kemi fakte trondice edhe për në datën 14 dhjetor, ku shluajtur ndeshja në fazën e dytë në Laç. Gara respektohet duke respektuar rregullorin e federatës. Nëse Laçi në ndjen vetën si përfaqësues të organit lisbatues të FSHF-s dhe ne nuk e dim, atëherë të na i thotë. Unë flas me dokumenta dhe fakte. Kush është ai që më thotë mua paguaj lojtarin? Nuk dua ta paguaj. Më dënon ligji mua nëse nuk e bëj një gjë të tillë, jo klubi Laçit. Lojtari nuk e ka bërë zënë njëri nga klubi, që pas ka ardhur keq Laçi dhe i ka dhënë mundësinë të stërvitej, po në Sarawiqen si human, por respektojnë rregulloren dhe kaq, ka thënë fillimisht kreu i klubit. FSHF-ja konfirmoi dje se çështja e Rapos me luftëtarin është në gjykim. Ky habit pa mas presidentin Alilaj, deri në këtë moment që flasim, nga anë e FSHF-s nuk kemi asnjë njoftim për padi të Rapos. S'ka ardhur asnjë lajmërim për gjyq. FSHF-ja na ka njoftuar këtë ditë për një tjetër lojtar, por jo për Rapon. Ky fund ka bërë vetëm për lajmërim me shkresë në klubin e 16 dhjetor se kërkon të largohet, por më pas nuk ka ardhur asnjëherë diskutoj për kontratën. Sipas rregullores kemi njoftuar me shkrim dhe nuk kanë ardhur për diskutuar zgjidhjen e marrëveshjes pasi ka ikur në mënyrë të kundralishme. E përsëris, deri në këtë moment nuk ka asnjë njoftim me gjyq me Rapon. Nëse FSHF-ja shprehur se ka çështje në gjykim dhe nuk na lajmëron ne si klub, atëherë është problemi federatës dhe jo unit, si Alon Alilaj. Presidenti luftëtar shkon dhe mëtej, do t'i shkojmë kësaj çështje deri në fund. Të hënën do të drejtojmë njëkohësisht UEFA-s dhe FIFA-s për këtë skandal. Më tregu mua Laçi se po cënoj garën, garën e cënon, a i dhe jo unë. Shfartar religjor ka Laçi që m'jep mua urdhër apo të më bëj moral, mos dosha përfaqëson, si klub dhomën e zgjidhjes së konflikteve. Me reagimin që kanë bërë, ata thjesht konfirmojnë fjalën që presidenti tyre ka hapur lart e poshtë. Unë do ta zgjidh çështjen Rapos me njerëzit e mi që kam në federatë. Tashmë po del fjala e tij. Dhe me sa duket, Laçi përfaqëson FSHF-n, çfarë duhet Laçi me lojtarën luftëtare që përfshin në stërvitje, duke qenë në kontratë me ne. Përqendrohemi këto momente tek parashikimi i Motit, ku grafika na një me Motin për 3 ditët në vijim.
çdo gjirokastër.online. Faqja e zërit ton të përbashkët. Mjafton një klik dhe aty do të gjeni lajmin që ju kërkoni. Channel 7 Gjirokastër Online. Mund të na ndiqni kudo ku ju ndodheni. Lajme minutë pas minute, emisione, kronika, shtypi i ditës, foto lajmë, kulturë, kuriozitete, kuzhinë, sport, transmetim live, Channel 7 Gjirokastër. Me parashikimin e modit e mbyllur dhe këtë edicion informativ, unë lë shoqërinë e programit vim bashkë miru pafshim.